Zëvendës Kryeministri për Çështje Europiane Fatmir Besimi dhe ai vetë qeverisjes lokale Tahir Hani kanë zgjedhur gjuhën maqedonase për komunikim gjatë një takimi zyrtar që realizuan sot në Shkup. Këtë kanë regjistruar kamerat e televizioneve që kanë filmuar fillimin e takimit. Edhe pse BDI-a partia të cilës i takojnë dy ministrat e lartë përmendur, vazhdimisht pohon se ka zyrtarizuar me ligj përdorimin e gjuhës Shqipe në Maqedoni, Besimi dhe Hani nuk kanë shfrytzuar beneficione që ofron ky ligj. Në konferencën e përbashkët për media pas takimit, dy ministrat kanë njoftuar se kanë biseduar për sfidat në kuadër të procesit për realizimin e instrumentit për ndihmë paraderuese ku janë drejtuar gazetarve në dy gjuhë, maqedonisht dhe shqip.